Nuk jemi si ata të cilët thonë që njeri ju, ose zoti Allahun arruajt, ka vdek në, dhe, dhe, dhe ky zot pastaj në, në, ka hy në, formë në formën e një lopë, andaj kjo lopë a dhurot. Po forma e ti është njeri. Dhe paramendoj e ti do me thonë këtë kët ideologi. Një ndi për shembu, ju keni dëgju se kur kalon në, në, në vendet ku ka hindus, ku kalon lopa gjith ndalen dhe kërkush se ngucen le të kalon këto neve na duken si prall apo pyetni ata të cilët kanë qenë në Indi kjo është realitet nuk është hiç prall qytet me 3-4 milion banor del do të thonë një tuf lopësh mes rrugës as nuk mundohet as nuk guxon ta prekë ose ti thosë ish ose si lopas, i thuhet lopës ti fishkloj as pak më ti po në këtë qytet nëse vdes një njeri në rrugë a dini vëllezër as kush se prek, ka vdek ka ish. e ku është ironia gjithë kësaj, ato mendojnë se zoti i tyre është në formë të njeri jutë, po në prejkë formës njeri jutë, ka dalë të klopët. Po kë njeri, formën e së cilit ja ke dhonë zotit, vdes për para teje, dhe as kush slevizën, Vallahi, a ka humbje më të Doktor, profesor, doktori shkencave, shkencëtar me këtë bindje jeton jetën e tij. Çfarë pret prej tij vëlla? Andaj këta njerëz janë shumë larg mesatarisë. Allahu te bareku te ala neve na e përkujton wa kedhalika ke ja'alnakum ummatan wasata mes gjithë njerëzve që adhurojn kafsh, kafsh të bukura dhe të shëmtuara, që adhurojnë do me thonë objekte qjelore, që adhurojnë njerës, që adhurojnë me laqe, që adhurojnë i blisin me, gji, me zgjith këtyre, Allahu neve në ka ba mesatar, në ka ba të zgjithur dhe në ka ba më drejt. Andaj duhet t'ja dhim shqyrin Allahu për këtë mirësi të cilën na e ka dhënë Allahu xhellal xelaluhu.